Viti 1919 në jetën e Parashqevi Qiriazit është si një frëngji që hapet për të parë nga afër si e jetoja jo çdo periudhë të jetës së saj, me forcë të paepur, edhe pse vetëm, me vendosmëri dhe shpresë për një të ardhme më të mirë, në një atdhe më të mirë. Janë këto vargjet të librit kushtuar Parashqevi Qiriazit dhe viti i saj 1919 të autores Teuta Toska. Teuta Toska punon si drejtuese e departamentit të gjuhësisë në Universitetin e Elbasanit dhe që nga viti 2017 është edhe antare Akademisë së të Rinjve, pranë Akademisë së Shkencave. Dhe pikërisht në ambientet e akademisë është bërë promovimi i këtij libri me dashamirës të letërsisë dhe historisë. Toska është shprehur e emocionuar para të pranishmëve, ndërsa ka theksuar faktin se çdo jetë e mirë kur orzohet në kohën e vetë. Viti 1919 duket se është viti kulmor i jetës së Parashqevi Qiriazit. Domethënë, magnituda e tërmetit në jetën e saj ka arritur maksimalen dhe pastaj pas kësaj periudhe edhe 1920-ën edhe jeta e saj dhe puna e saj në raport me publikun, domethënë me fillon edhe qetësohet. Opinione për librin, por edhe për mënyrën se si e ka sjell Parashqevi Qiriazin autorja Toska, kanë dhënë edhe studiuesit Andi Rëmbeci dhe historiania Valentina Duka. Parashqevi Qiriazi, për të cilën bëhet fjalë, i bashkohet së motrës Sevastis për të ndihmuar në mbarvajtjen e një prej shkollave më të rëndësishme që çelët në qytetin e Korçës, që është shkolla e bashkëve në gjuhën shqipe. Në vitin 1908, ajo merr pjesë në ngjarjet e kongresit të manastirit në krah të vëllait, Gjergj Qiriazit, dhe komenton bledjet dhe diskutimet e rëndësishme duke i dokumentuar ato. Në janar të vitit 1909, së bashku me të motrën themelon shoqërinë e letrave të zonjave shqiptarka Ylli i Mëngjesit dhe po në të njëjtën vit Parashqevia botona betarin që u vendos në kongresin e manastirit. Botimi i ditarit Parashqevi Qiriazit është një ngjarje e rëndësishme në historiografinë shqiptare, sepse studiosit shqiptar tani kanë mundësi të njohin konferencën e paqes edhe nga perspektiva e një prej intelektualeve më të shquara shqiptare të shekullit të 20. Do shkrimi ditarit ndodhe që nga viti 1946 në arkivin qendror të shtetit shqiptar. Ndërsa Mikaela Minga dhe Elsa Demo, në dy këndvështrime të ndryshme, e vlerësuan librin e Teuta Toskës për interpretimin e detajeve që funksionojnë në mënyrë paralele me ngjarjet historike. Përveç zërit të Parashqevis, aty gjeta dhe zërin e Teutës, kuptohet në përmjet referencave, në përmjet shpjegimeve që ajo i bën këti tekstin. Por, mbi gjitha, si që tash është zëri i Parashqevis, edhe besoj që është një zë që kërkon të shprehet, dhe në pamundësi për të fiksuar në një format tjetër, për shembull në një formatin e një regjistrimi tingullor, ai shkruhet si një zë i shqiptuar, pra si një zë i fjalës të thënë. Megjithatë është një tekst radikal dhe esencial, të cilët unë do përpiqem edhe ta përkufizoj, domethënë këtë lloj teksti. Pra duke thënë që pse e ka shkruar ato të tekst. Unë e kam lexuar ditarin e Parashqevis, ndërkohë që Teuta e punonte dhe më kalonte doradorës. E kam lexuar paralelisht me ditarin e Elsa Morantes, një ditar i viteve 30, pra një autore shumë e rëndësishme, jo vetëm me letërsisë italiane, por edhe letërsisë botërore. Vepra e Teutës paraqet mendimin e Parashqevis, e rikthen zërin e saj, një zë që frymzon, qorton, profetizon dhe jep receta për mirëvajtjen e kombit, jo vetëm për vitin 1919, por edhe për vitin 2021 në vazhdim. Botimi i ditarit të Parashqevi Qiriazit është një ngjarje e rëndësishme për historiografinë shqiptare, sepse studiuesit shqiptar tani kanë mundësi të njohin konferencën e paqes edhe nga perspektiva e një prej intelektualeve më të shquara shqiptare të shekullit të 20. Dor shkrimi i ditarit ndodhi që në vitin 1946 në arkivin e shtetit shqiptar, kur arkivi i familjes Dako Qiriazi u sekuestrua nga komunistët, sepse patriotët e shquar Sevasti Qiriazi, Kristo Dako e Parashqevi Qiriazi u akuzuan si agent të Amerikës.